Prej rrethit shoqënor mundem me thonë që 95% i shoqënis nuk më ka për kra. Jo, aty kur dalë në pis nuk me nëjë asë gjë. Shpresoj që në të armen me përfasu Kosovën. Vida ma e madhe ka qenë pëse kam qenë femën edhe shumë një moshë të re. Kemi ardhe prezentu një sportiste të jashtëzakonshme që është vetëm 23 vjeç dhe garo në garën slalom që nga mosha 20 vjeçare. Me talentin e saj dhe përkushtimin e saj, ajo është një ndërgaruesit më të mira. Përshëndetje, unë jam Sonda Jablanica, jam garuese në klubin automobilistik AMTKK në kuadër të Federatës së Faskut. Kom fillu në moshën 20 vjeçare, ky është sezoni im i katërt që garoj në kategorinë autoslalom. Në katërhek se edhe babi ka qenë ish garus në Jugoslavi, tani si u duke me trashëgu një fëmi, babi më tha që unë munda me trashëgu. Sfida ma e madhe ka qenë pëse kam qenë femën edhe shumë një moshë të re. Kanë thonë njerës nuk mund është marit kur gjënë, nuk mund është në këtë sport me bo asgjë, sepse je femën. Deri më tani, ka qenë momenti jam i paharrueshëm që e pata marrë vendin e dytë, herën e parë që e kom fitu, një garë ka qenë vendi i dytë dhe ja kom dediku këtë fitore prindve të mi. Shpresoj që në të armen me përfasu Kosovën, shtetin tim edhe në garat evropiane vetërore. Pikë së pari, falenderoj shumë familjen time që përkrahin, supportojnë këtë sport. Gjejko, kam edhe vullnet për këtë sport, të garoj. Unë zakonisht një o para garave dalë me kryetorin e klubit tonë dhe me babin, i bëj ushtrimet e mija gjatë javës. Tani duhem edhe më përgatit pak fizikisht. Momentalisht zhvillimi i këtij sporti është të shku gadal. Unë shpresoj që vitet më tutje të vinë garus të ri në këtë sport. Unë mendoj që mos të paragjykohen nga familja, nga shoqëria, nga njerëz. Gabimi më i madh është me ndëgju fjalët e njerëzve, se unë kom mendu që mui më arrit në këtë sport dhe momentalisht nduk se jëmë të arrit. Unë kom fillu me vozit makinën prej moshës 19 vjeqara. Kanë njerë jam mërë babit makinat, dilësha. Kom pas dëshirë prej qysh nga veçlija, kom pas atë dëshirë me vozit makinën. Momentalisht, vëzite e posjedoj makinën Audi A1 Sportback edhe këtë garën e fundit në Ferizaj që kemi pas garën, kom hy në garë me Audi A1 Sportback. Garën e parë kom majtë me makinën Volkswagen Jetta. Ani, kom dru si shpesh makinat. Me këtë Audi po ndina ma rahat, ma komfort, edhe startin e ka shumë të shpejt. Prej rrethit shoqënor mundem me thonë që 95% i shoqënis nuk më ka për kra në këtë sport, në këtë fush, po nuk më kanë diku, jo, nuk më kanë diku thjesht, më kanë bo edhe ma shumë me arrit në këtë sport. Prej fjallëve të atyve, kom arrit ndërsa dhe ma shumë në këtë sport. Kom synime, ndërsa dhe vitin tjetër muj me hy edhe në gara malore, me qenë edhe pjese atyve garave malore. Ti përkushtohen këti sporti, me mos t'i ndëgjojnë fjallët e askujt, se çdo kush e ka lirinë e shprehjes, po thjesht në ta ndëgjojnë zemrën, se askush nuk lindë dështa për një sport ose për diçka tjetër, po duhet me ushtru për me arrit në dështa
një sukses. A mendon që fillimi i sportit është i vështirë? Po, si çdo sport ka ato vështirësitë e veta në fillim, po pas të ushtrimeve, pas përkrahjes, suportit familjar, mundën mi arritë çdo sen. A po na tregon ai përmbash rregullave në komunikacion, se kështu po dukesh kogja shpejt. Po e po mundohem me jo përmbajt sepse tash edhe janë bo dënimet më të mëdha, po më pëlqejnë që janë bo sepse njerëz po mendoj që kanë filluar më vetësu në komunikacion. Çka e bën më të veçantë veturën tonë? Veturën tam, si çdo veturë tjetër, nuk ka ndonjë sant veçant, po mu ka përshtot momentalisht kjo edhe për gara, edhe për jetën personale pak ma e vogël, edhe për më pëlqen si, sepse e du këtë markë të makinës. A kështë pas dëshirë që fëmijët e tu në të ardhme nëse dikush që ti dënë me të rashëgu këtë sport? Kisha pas dëshirë normal, si babi jam që ka pas dëshirë, une me të rashëgu këtë sport, edhe une kom dëshirë normal me të rashëgu në 7.000 jam të armen në këtë sport. Jo, aty kur dalë në pisë nuk menoj asë gjo. Nuk menoj që ndoshta dhe rrezik mund të me qenë, po nuk e menoj atë... Nuk e mendon rrezikon? Atë pjesë, jo.